Dekori kuqezi ishte sot e vetmja dëshmi në Durrës dhe qytetin e dytë më të rëndësishëm në vend e festës së shpalljes së pavarsisë, ditës më të rëndësishme historike të një shteti. Zbukurimet me flamuj në sheshin kryesor dhe institucione ishin të vetmet që i treguan qytetarëve dursak se sot është 108 vjetori i shpalljes së pavarsisë. Pa as më të voglin organizim, institucionet vendore heshtën sot në Durrës përballë ngjarje kaq të rëndësishme siç është shpallja e pavarësisë. Donse nga ky qytet, katër emra të njohur për kohën ishin nënshkruesit e aktit të pavarësisë. Ashtu si të çdo vit tjetër, kisha Apostull Pavli shën asti, me anë të një meshe të veçantë, kushtuar ditës së pavarësisë, ka uruar sot ditën e flamurit. O Zot që bekon dhe shejtëron, ti bekoje flamurin ton dhe shpëtoje shpirtin ton dhe popullin ton në çdo rrezik dhe vështirësi dhe drejtoje në udhën e dritës, të lirisë dhe të përparimit nën hijen tënde. Dhe vlerësona ne të pa vyerit të kremtojnë këtë ditë të lavdëruar me nderë, shëndet dhe ditë gjata këtu dhe kudo. Se ti je Perëndi më shiplot dhe njëri dashës dhe ty të drejtojnë lavdi atit dhe birit të shpirtit të shenjtë. Ky ishte urimi që përcolli sot për besimtarët në ditën e flamurit kisha. Nga ana tjetër, kryetaria e bashkisë së Durrësit ka zgjedhur të uroj ditën e pavarësisë nëpërmjet një statusi postuar në faqen zyrtare në Facebook. Gëzuar 28 në dorin, ditën e flamurit, ditën që kurorzoi përpjekjet shekullore të shqiptarve për të qenë të pavarur. Mirënjohje për jetë për Ismail Qemalin dhe të gjithë ata që vun mendjen, forcën dhe madje edhe jetën e tyre në funksion të shpalljes së pavarësisë. Ne e përcjellim nderimin dhe respektin ton brezave historik të të parëve tan, që luftuan me pushkë me penë për pavarësinë dhe ndërtimin e shtetit të shqiptarve. Roft Shqipëria dhe rofshin shqiptarët kudo ku jeton, shkruajti sot kryetaria e bashkisë. Asnjë moment nderimi dhe përkulje, me respekt për ata emra dursakësh që nënshkruan aktin më të rëndësishëm të pavarësisë për Durrësin. Asnjë ceremoni zyrtare për të përkujtuar këtë ditë nuk është zhvilluar në qytetin me vlera, siç është Durrësi. As institucionet vendore dhe as ato në varësi, as përfaqësues të parlamentit, as parti politike lokale nuk u bën bashkë sot për të përkujtuar 108 vjetorin e shpalljes së pavarësisë. Të vetmit që organizuan sot në Durrës ishin të rinjtë Durrësi aktiv që pedaluan me bicikleta në rrugët e qytetit me simbolet e festës.